Në kuadër të Tetorit Roz, Fondacioni Kujtesa Bullgare, kryesuar nga doktor Milen Vrabevski, ka asistuar sërish banorët e Pustecit, duke u mundësuar vizita falas për depistimin e një sër patologjish kancerogjene. Në fjalën e tij, Vrabevski theksoi se një nismë e tillë vjen si një hap i radhës për mbështetjen e këtij komuniteti, duke sjellë në Pustec specialistët më të mirë të Bullgarisë për të kryer vizita falas për të gjithë banorët e kësaj zone. Jemi mirënjohës për mikpritjen tuaj dhe duam t'ju përgëzojmë që jeni në krye të listës për të bërë pjesë e komunitetit evropian. Ne po mbajmë premtimet tona dhe po vjojmë të ndihmojmë për atë që ju keni më shumë nevojë. Falenderoj kryetarin e Bashkisë Pustec dhe drejtorin e RTS-shës për mikpritjen. Sot kemi ardhur me një grup specialistësh në kuadër të Tetorit Roz. Janë mjekët më të mirë që do të kryejnë vizita falas për banorët e kësaj bashkie. Doktori i njohur bullgar shpjegoi veç të tjera se cilat do të jenë fushat ku këtë herë do të kryhen depistimet për të luftuar kancerin e gjirit, që është një sëmundje mjaft e rrezikshme për komunitetin nëse nuk zbulohet në kohë. Jemi shumë të lumtur që ndodhemi sot këtu. Së bashku me mua janë një numër i madh mjekësh të specialiteteve të ndryshme për të vizituar banorët e Bashkisë Pustec. Do të jemi për 2 ditë në Pustec me vizita dhe depistime në fusha të ndryshme, por duke u përqendruar tek onkologjia. Kjo është hera e 4 që Fondacioni Kujtesa Bullgare sjell grupe mjekësh në Pustec, duke u gjetur pranë këtij komuniteti që jeton në këtë bashki.